Kandidati për kryeministër të Kosovës nga koalicioni PAN, Ramush Haradinaj, thot se nuk do të lejohen improvizime dhe se qeverin do të formoj koalicioni që i ka fituar zgjedhjet. Ai tha për Evropën e Lirë se beson se qeveria e ri do të formohet një javë pas certifikimit të rezultateve. Po, unë kam pas një tradit bashkëpunimit, vele dhe kërë në qeverisin, kaluhën kohën e koalicionin e Prezidentit Rugova, jam i hafor për të bisedu me ta. Nuk pujt me precizu nëse është ftes, po ne jemi në përgatitje si për të marrëveshjeve potenciale me partner. Pra, unë kam një traditë pune me LDK-n nga e kaluara. Kemi një komunikim ta quaj ashtu të hapur edhe është e mundshme. Po nuk muj me paragjiku e kaqeret. Pas kësaj deklaratet e Haradinajt, i menjëhershëm ishte reagimi i koalicionit LDK AKR Alternativa, i cili përjashton çdo mundësi të koalicionit me PDK-n, AAK-n dhe Nismen. Lidhja Demokratike e Kosovës, Alianca Kosova e Re, Alternativa dhe Lëvizja për Drejtësi hedhin poshtë mundësinë e përfshirjes në një koalicion me PAN. Deklarimet e zotrit Haradinaj se do të bisedoj për koalicion me LDK-n janë në kundërshtim të plot me qëndrimin e të gjitha strukturave të LDK-s, partnerëve të saj dhe elektoratit ton, i cili më 11 qershor me votë plebishitare vendosi për ta dërguar PDK-n në opozitë. Koalicioni përjashton çdo mundësi bashkëpunimi dhe nuk ulet për të diskutuar me askënd që ka për qëllim ta mbaj PDK-n në pushtet. Insistimi çdo kujt për të bashkëpunuar me LDK-n për t'ja zgjatur pushtetin kapësve të shtetit nuk do të vijë në konsiderim asnjëherë. Një ditë më parë, kandidati i vetëvendosjes për kryeministër Albin Kurti i bëri ftesë edhe deputetëve të PAN-it që të i bashkohen për formimin e qeverisë. Ftojmë të gjitha subjektet politike të koalicionit LDK AKR Alternativa, si dhe të gjitha deputetët e koalicionit PDK AK Nisma. Kësaj ftese të Kurtit i është përgjigjur pozitivisht kryetarja e iniciatives Alternativa që është në koalicion parazgjedhor me LDK-n dhe AKR-n, Mimoza Kusari Lila. Alternativa ka qenë duke diskutuar me vetëvendosjen edhe para mbajtjes së zgjedhjeve, mundësinë e bashkëpunimit në koalicion parazgjedhor, ndërsa ka lënë të hapur mundësinë për koalicion pasgjedhor. Ne natyrisht se nëse arrim pajtueshmëri programore, mund të hyjmë në një koalicion qeverisë. Jo domosdoshmërisht, por një gjë është e sigurt se në asnjë mënyrë ose në asnjë formë nuk do të bashkëpunojmë me koalicionin e parë që ka dalë, gjithsesi PAN-in. Por kategorik kundër bashkimit me vetëvendosjen është shprehur Pal Lekaj nga AAK-ja. Në asnjë variant ne nuk do të koketojmë me ndonjë parti derisa ne nuk e formojmë qeverinë. Edhe ish deputeti i PDK-s Hajdar Beqa thotë se koalicioni fitues i zgjedhjeve PDK AAK Nisma do ta formojë qeverinë e re. Është ftesa e zotit Kurti, është ftesë dëshiruese. Ne kemi institucione, kemi kushtetut, kemi pas zgjedhje në 2014-ën, koalicioni apo subjekti i cili fiton zgjedhjet e ka drejtën në kushtetut se mi formu institucionet dhe kjo i takon koalicionit fillimit të ri, Partisë Demokratike dhe kryeministri është i caktuar dhe shumë shpejt do të çështë ditëve ku zoti Haradinaj do ta merr mandatin. Ndërkaq në një shkrim autorial, kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismes për Kosovën Jakup Krasniqi ka thënë se qeveria e re duhet të jetë gjithëpërfshirëse. Në një situatë si kjo e jona, sugjerimi im do të ishte një qeveri gjithëpërfshirëse, ku do të merrnin pjesë të gjitha partitë politike sipas fuqive politike që kanë marrë nga qytetarët e Republikës. Por edhe kjo është goxha e pamundur në këtë ambient të kulturë politike që karakterizohet nga kundërthënje të shumta deri në padurueshmëri ekstreme. Ndërsa zyrtarët e LDK-s dhe të AKR-s nuk kanë dashur ta komentojnë ftesën e vetëvendosjes për koalicion pas zgjedhor.